Dhe 29 shtatori është dita e 272 e kalendarit gregorian. Dita e 273 në vitin e brisht. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 93 ditë. Ndërkohë që nga ngjarjet të cilat I kemi shkëputur për datën 29 shtator janë këto. Viti 1930, vdes në moshën 86 vjeçare në Finland, piktori I famshëm rus Ilja Repin. Repin do të bëhej I njohur në mbar botën për pikturat e tij të realizimit dhe realizmit, më falni, pikturat e tij të realizmit dhe impresionizmit gjatë shekullit 19. Ai do të pikturonte disa nga kryeveprat e tij si Slavic Composers, Reply of Zaporozhian Cossacks, Neapolitan Girl, Musorgsi, etj. Trashëgimia e tij sot është një nga më të vyerat në fondin e artit botror. Veprat e tij ndodhen të ekspozuara në muzeumet kryesore të Evropës. 1941 në Kiev të Ukrainës do të ndodhte një nga masakrat më të mëdha të periudhës holokaustit ndaj komunitetit hebre në këtë vend. Për afro 48 orë resht, trupat naziste, SS të përkraur nga bashkëpunëtorët vendas do të arrestonin dhe ekzekutonin në një lugin të quajtur Baby Yar mbi 50.000 personat të papajshëm. Pas luftës, të gjithë personat përgjegjës për këtë masakër do të gjykoheshin dhe dënoheshin me vdekje. 1957 në pyllin e kyshimit në Rusinë qendrore do të ndodhte një nga aksidentet më të rënda bërthamore në historinë e saj. Në një nga reaktorët e centralit atomik në këtë zonë ndodh një gabim teknik që do të pasonte me shpërthimin e disa tubave me lëndë radioaktive. Si pasoj e gjithë zona do të kontaminohej rënd dhe mbi 10.000 vet do të evakuoheshin. Rea radioaktive do të mbulonte një sipërfaqe prej 53.000 hektarësh. 1972 Republika Popullore e Kinës dhe Japonia pas shumë vitesh armiqësimi midis tyre vendosin marrëdhëniet e ngushta diplomatike. Pas afro 40 vjetësh që nga pushtimi japonez I Manchuris, Pekini dhe Tokio zyrtare arritën të vendosin një kanal komunikimi diplomatik çka do të qonte vetvetiu në rivendosjen e marrëdhënieve midis dy vendeve. Marrëveshja e parë u nënshkruar në Pekin nga kryeministri kinez Chu Enlai dhe ai japonez Kakuei Tanaka. 1976 lind në Dvirkshina të Ukrainës futbolisti më I famshëm I këtij vendi, Andriy Shevchenko. Shevchenko do të spikaste për talentin e tij sportiv gjatë një periudhe 35 vjeçare. Ai fillimisht do të luante me Dinamon e Kievit, ndërsa më pas do të transferohej te ekipi I Milanit në Itali ku dhe do të kthehe në një nga ikonat e kësaj skuadre. Andriy Shevchenko do të fitonte 30 trofe personal si dhe mjaft kupa kombëtare dhe ndërkombëtare me ekipin e Ukrainës, Dinamos, Milanit dhe Chelsea. 1979, diktatori I shtetit të Guines ekuatoriale në Afrikën perëndimore Francisco Macias Nguema u qëdua për vdekje nga një grup ushtarësh në Saharan perëndimore. Nguema do të ishte një nga diktatorët më brutal të Afrikës perëndimore, ku me politikat e tij shtypse do të krijonte një gjenocid të vërtet mbi popullin Guenas. Ai do të rrëzoi pas një grushteti nga nipi I tij, I cili pas një gjyqi të shpejt e ekzekutoi atë në një zonë të Saharës. 1991 në Haiti të Amerikës Qendrore do të ndodhte grushti I shtetit që do të rrëzonte nga pushteti presidentin Jean-Bertrand Aristide. Aristide ishte zgjedhur në mënyrë demokratike pas rrëzimit të diktaturës së Duvalve. Gjatë këtij grushteti të organizuar nga ushtria haitiane u vran 22 vet dhe u plagosën mbi 100 të tjerë.
Jean Bertrand Arstide do të merrte rrugën e azilit politik në SBA, ku nga ku do të kthehej pas vetëm 20 vitesh. 2006, një avion civil I linjës aerore Aerosflight 1907 shpërtheu në ajër duke marrë jetën e të gjithë pasagjerëve dhe ekuipazhit, gjithsej 154 vetë. Avioni ishte nisur nga aeroporti I Manus të Brazilit për shkuar në Rio de Janeiro, ku pa pritur u përplas me një tjetër avion civil, Embraer Legacy 600. Kjo do të ishte një nga katastrofat më të rënda aerore të Brazilit.